Margot Robbie apo Amber Heard? Margot Robbie. Uh, Margot Robbie apo Scarlett Johansson? Scarlett Johansson. Scarlett Johansson apo Angelina Jolie? Angelina Jolie. Okej, Angelina Jolie apo Jennifer Lawrence? Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence apo Zendaya? Kam përshtypjen e di kë do zgjedhësh. Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence apo Anne Hathaway? Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence apo Jessica Alba? Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence apo Charlize Theron? Charlize Theron. Charlize Theron apo Natalie Portman? Charlize Theron. Charlize Theron apo Cameron Diaz? Charlize Theron. Charlize Theron apo Keira Knightley? Charlize Theron. Okay. Charlize Theron apo Emma Watson? Charlize Theron. Charlize Theron apo Jennifer Aniston? Charlize Theron. Charlize Theron apo Megan Fox? Charlize Theron. Charlize Theron apo Monica Bellucci? Charlize Theron. Charlize Theron apo Jessica Biel? Jo, Charlize Theron. Charlize Theron apo Halle Berry? Halle Berry, po. Këtu po. Okej, okej, Tani okej. Halle E Berry. shfronzuam Charlize Ah, Theron. okej. Halle Berry. Uh, Halle Berry apo Lupita Nyong'o? Lupita Nyong'o. Lupita Nyong'o apo Salma Hayek? Lupita Nyong'o. Lupita Nyong'o apo Emilia Clarke? Lupita. Vazhdoj me Lupita Nyong'o apo Penelope Cruz? Penelope Cruz. Penelope Cruz apo Mila Kunis? Ja, Penelope. Penelope Cruz apo Kristen Stewart? Penelope. Uh, Penelope Cruz apo Gal Gadot? Jo, jo, Penelope. Penelope Cruz apo Meryl Streep? Meryl Streep, pa diskutim.